Policia Lezhës ka vënë në pranga pronarin e hotel Fredi në vijën e parë të bregdetit të Shëngjinit, 46 vjeçarin Fred Ndoka. Në kërkim është shpallur ish drejtori urbanistikës në bashkinë e Lezhës, Sokol Toma dhe specialisti urbanistikës Naim Cara. Dërsa përgjegjëse e kësaj zyre, Adjona Martini po hetohet në gjendje të lirë. Ish drejtori dhe dy punonjësit urbanistikës e Lezhës akuzohen për shpërdorim detyre. Nga hetimet ka rezultuar se Sokol Toma i ka dhënë leje për një katë shtesë pronarit të hotel Fredit në Shëngjin. Pra nga 6 kate hoteli është ngritur në 7 kate gjatë vitit 2018. Si pas prokuroris, leja ndërtimit është dhënë në shkelje të ligjit pasi në planin e territorit është përcaktuar që objekte duhet të jenë 6 katëshe. Dyshohet se Toma, Cara dhe Martini kanë marrë shfet për miratimin e lejes ndërtimit. Operacioni është kryer nga seksioni për krimin ekonomik në policinë e Lezhës, pas një hetimi 3 javor. Pronari hotelit Fred Ndoka, 46 vjeç, i arrestuar tashmë është një orë me dy akuza, ndikim të paligjshëm ndaj personave që ushtrojnë funksione publike dhe ndërtimi paligjshëm. Po kështu me akuzën për shpërdorim detyre, është një orë edhe Adjona Martini, e cila po hetohet në gjendje të lirë. Në kërkim policor për akuzën e shpërdorimit të detyres, janë shpallur Naim Cara, aktualisht specialist në bashkinë e Lezhës, dhe Sokol Toma, ish drejtori urbanistikës.